Forca gjenjere shpërthejnë valizhen e dyshim tek ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ishte Bosch. Tiranë, ka rezultuar fals alarmi për valizhen e dyshim të gjetur shumë pranë ambasadës amerikane, e cila alarmoi policinë ditën e sotme. Kanë qenë kalimtarë dhe banorë të zonës ata që kanë njoftuar uniformat blu, sapo kanë pikasur valizhen e dyshimt. Menjëherë, pranë ambasadës amerikane kanë mbritur forcat e policisë dhe ato gjenjere, të cilat kanë vendosur perimetrin e sigurisë. Pasi kanë kryer ekzaminimin e valigjes, është kryer dhe shpërthimi i kontrolluar, nga ku ka rezultuar se valigja ishte boshë.